Erion Muqa, 22 vjeqë dhe Dorina Gjokgjina, 20 vjeqë, po uthtonin në mjetin tip Ford Focus, në një rukë të ngusht e të pas faltuar buz rezervuarit të qekrezës. Të rinjt kanë humbur jetën pasi automjeti tyre ka përfunduar në uj dhe ata nuk kanë mundur të dalin do të prej andej. Hetues që më bëritën në vendjarje i thanë juro një zolbenja se në gjarja kanë dodhur në orët e vonat të sejntes. Ndonë sa automjeti thuaj se i fundosur u pikas më gjesën e sëprentes nga roja i rezervuaris. Kras agenteve të krimeve më përritën edhe ekspertës sigurisë rrugore dhe njësër nga shenjat e frenimit, dyshimet kryesore kanë të bëjnë për një njarja aksidentale. Trupat e pajetë unë zorën nga porumbarët e forcave Renea për të dërguar në morgë. Ty trupat janë gjetur në pjesën e bagajit të makines në tentativ për të thyër gjamin me qëllim daljen nga rezervuari për për rezultat. Erion Muqa ishte banori fshatit Kasal pranë rezervuarit të qekrezës, dërsa njëzet vjeqarja që humbi jetën bashk me të, raportohet se jeton të në lejë.